Mirëmbrëma nga unë Mirela Milori, mirë se erdhët në studion e lajmeve këtu në ABC News. Ne do të jemi së bashku deri në orën 22, u njoh me titujt kryesor të këtij edicioni. Një muaj pas tërmetit në Durrës, shumë banor po zvariten nga bashkia për bonusin e qeras apo për aktin e ekspertizës së ndërtesave të dëmtuara. Në Durrës janë rritur kërkesat, por edhe çmimet e qerave për banesat. Më të preferuara mbeten shtëpitë private si dhe apartamentet në katet e para të pallateve para viteve 90. Fryet vjosa pas rreshjeve të 2 ditëve të fundit, lumi ka dalë nga shtratit e kura e mifolit në Vlorë. Niveli i tij në mesditë ishte 6.3 metra, ndërsa rritja deri në 8 metra për shkak të prurjeve nga Greqia do të shkaktonte përmbytjen e disa fshatrave të zonës. Shtabi i emergjencave po ndjek situatën. Naftotarët e Ballshit përkallëzojnë protestat dhe kërkojnë rifillimin sa më parë të punës në uzinë. Prej 3 muajsh ata nuk po paguhen, ndërsa nuk u janë paguar asigurimet për 8 muaj. Pas takimit me prefektin e Fierit, punëtorët e Ballshit thonë se do të protestojnë në Tiranë para Ministrisë së Energjetikës. Këshilli i Emërimeve në Drejtësi publikoi renditjen e 5 kandidatëve për postin e inspektorit të drejtësisë. Avokati i popullit Artur Metani është renditur i pari, ndjekur nga Sokol Stojani, Joana Soraj, Eris Hysi dhe Lindita Troja. Kuvendi do të zgjedhë në janar inspektorin që do të hetojë punën e gjyqtarëve dhe prokurorëve me mandat 9 vjeçar. Regjizori Edmond Budina merret në pyetje në polici pas denoncimit të Lajrit Vasilit për ushtrim dhune ndaj tij. Budina i tha ABC Newsit se nuk ka patur dhunë ndaj aktorit. Edhe Aleanca për Teatrin Kombëtar mohon dhunën ndaj Vasilit. Ky i fundit është shprehur se është sulmuar me thojë në gryp, ka kërkuar ndihmë në spital. Kujtohet 30 vjetori i rënies së Ceaușescut në Rumani, udhëheqësi komunist dhe bashkëshortja e tij u përshkatua natën e Krishtlindjeve nga protestuesit e revoltuar, duke japur rrugë rrëzimit të diktaturës në këtë vend. Gjatë regjimit diktatorial të Ceaușescut në Rumani u vranë mbi 300.000 persona. Do nisim më gjerësishme. Lajmet një muaj pas tërmetit, banorët e Durrësit presin në radhë të gjata para bashkisë me shpresën që të marrin zgjidhje për strehimin. Ata thonë për ABC News se bashkia po zvarit procedura, disa dosje për bonuset e qerave u kanë humbur, të tjerë banorë ende janë duke kërkuar një grup ekspertimi për të vlerësuar shtëpitë. Po bëhet një muaj nga tërmeti tragjik i 26 nëntorit dhe gjendja përpara bashkisë së Durrësit është kjo. Qytetarët për orë të tëra dhe në radhë të gjata presin një përgjigje. Dikush kërkon një bonus qeraje, por ankohet se dokumentacioni është i paplot dhe her pas here ju kërkojnë të sjellin dokumentat e reja që i vonojnë në ditë dhe javë të tëra. Dikush tjetër ende një muaj mbas tërmetit kërkon një grup ekspertimi të vite të shikoj banesën nëse në të jetohet, do të shembet apo do të riparohet. 23 dhe as nuk vin njëri të thotë që më çfarë problemi keni? Bën as bën pallati, sakoj mendje. Dhe bëj vite ri dishim sheshin. Po na i marrin shpirtin. Kam shënuar emrin, më kanë thënë të regjistro emri. Vin dita ditës, domethënë, që nga data 10 deri sot data 23, dhe më thonë nuk ekziston emri. Ju kërkoni bonus qeraje? Po, bonus qeraje, shtëpia shkatërrua komplet. Është 7 herë sot dhe më thonë që nuk ekziston emri. Ata të komunës më thonë më nuk jepet vërtetim për 2 herë se jepet e shikoduar thanë. Dhe unë po të dash vërtetimin të shkojmë vetë brenda thaj. Kam marrë 2-3 herë këtë punë. Edhe rrim rradh nga 2 orë, unë vi nga Fafa, nga atje hoteli dhe vin këtu. Këta s'lujnë, as do me ditë njëri me ardhë me nasjaru, me një mu, që do bëjmë ati. 200.000 lekë të maksimum, së dhe. Ju gjeni shtëpi me 200.000 lekë? Nuk gjenë me 200.000 lekë, do 250, 300, se thot në merë dhe taksë bashkia, ku du në që në thonë këto. Ja qefti i si edhe. Pra sot s'marove? Jo, nuk marove. Mbajta radhë që mjesë. E bashkisë prisni të do vi ekspertiza e dytë, ja ku e kam. Ekspertiza e dytë për të verifikuar që dorëzohet apo s'dorëzohet. Akt ekspertize, konstatimi. Dhe presim një muaj, ala nuk kanë vendosur. Dorëzojnë, as do riparojnë. Asnjë njeri s'ka ardhur. Nuk e ka parë fare? Asnjë s'ka ardhur, pallati është shembur,
Ja, kur jemi komshi. Bashkë kemi në një pallat, asnjë nuk ka ardhur. Nuk e marrin vesh. Nuk pallati juaj. Në qendër në Suks. Lagje 3. Lagja 3 Valldar. Jemi shumë, nuk jam vetëm to. Çi herë radhën jam futur 3 herë, asnjëherë nuk më japin rrugëzgjidhje. Këtu keni ardhur kërkoni akt ekspertim apo bonus qeraj? Bonus qeran po bëj. S'ka sportele. Një grua punon. Çfarë do bëjmë ne aty? Jam futur 5 herë në radhë, 5 herë kam dalë. Po I bëj thirrje Edit Ramos, na japi lekën bonus se ka një nona mes rrugës. Shumë shtrenjtë. Pa plaçka fare 200.000 do e marrun. Prit një drita ujë, unë aq e kam. Në fshatin Valldar. Ka një muaj që ka ndodhur tragjedia, asnjë nuk është afruar, asnjë nuk është verifikues, asnjë grup. Do vajtu do dhën lekë që ta japi ai bashkisë këtë punë. Qysh është puna? Nuk e marri vesh. Pa shtëpi kemi ngelur, pa gjë kemi ngelur, po të mos lëshojnë edhe një lekë. Ndërkohë çmimet e shtëpive me qeran Durrës janë shtrejtuar me deri 10.000 lekë më tepër për çdo apartament. Banorët preferojnë katet e ulta të banesave, shtëpitë private, si dhe ndërtimet para viteve 90. Në Durrës, banesat me qera janë përgjysmuar pas tërmetet e 26 nëntorit. Dëmtimet kanë bërë që edhe kërkesat për një shtëpi me qera të shumë fishohen, e bashkë me to edhe çmimet. Afrimi drejton një agjenci mobilare në qytet dhe tregon faktorët. Çmimi ka ndryshuar nga 200.000 lekë që mund të jepte një plotësisht, tani jepet 300. Këto nuk është se ne kemi rritur çmimin, por janë vetë qytetarët që I kanë rritur. Të paktën për çdo hyrje, një plotësisht mund të ketë lëviz çmimi 70 deri në 100.000 lekë të vjetra. Bonuset që I kanë dhënë qytetarit të dëmtuar nga tërmeti, edhe besoj që pronarët janë hudh pak në sulm, po themi, për sa I përket domethënë qerave, kanë ngretë çmimin. Edhe Gjon Marku punon në tregun e pronave. Ai tregon se çfarë kërkojnë më shumë banorët e prekur. Banorët duan katet e para, katet e dyta. Mos të me tepër që duan shtëpijet private sa ti shohin siguri më tepër. Një pjesëni në Durrës ka qenë 200.000 lekë. Tesh mund ta kesh 200 euro. Mund ta kesh dhe 300.000 lekë, ne flasim me të vjetra. Shtëpijet private nga 250.000 lekë, 300.000 lekë në muaj janë rritur çmimet për të rritur. Në moment si I gjejmë në 5-6 orë I sistemojmë. Faktikisht tash preferojmë më tepër pallatet e vjetra. Kati 2, kati 3, sepse këto të vjetrat Siguri kanë qytë më të forta, kanë dalë më të forta. Por a ka pasur ndryshime në tregun e shitblerjeve apo dhënies me qerat e pronave pas tërmetit? Kemi pasur një proces shitje dhe janë anulluar momentin e tërmetit që u prishën. Në moment që marrim një shtëpi sot, ne ndarket e kemi të dhënë. Për momentin kemi më thjesht me shit një pallat ekzistues, se pallat e ri. Pas tërmetit edhe bizneset në Durrës dhe Tiranë po përballen me vështirësinë, shumë sipërmarrje ka patur dëmtime të objekteve, ndërkohë që edhe shitjet kanë rënë ndjeshëm. Kreu I dhomës së tregtisë dhe industrisë së Tiranës, Nikolin Jaka, I sugjeron qeverisë lehtësi fiskale për biznesin. Bizneset në Durrës e Tiranë po vuajnë efektet e pas tërmetit. Përtej dëmtimit të godinave, problem mbetet sidomos ulja e shitjeve për shkak të konsumit. Kreu I dhomës së tregtisë dhe industrisë Nikolin Jaka deklaron se shumë biznese të vogla, sidomos në Durrës, kanë mbyllur qepenat. Shumica e dyqaneve janë të mbyllura edhe të padëmtuara, sepse numri I konsumatorëve tashmë prezent është jashtëzakonisht I ulët, për mos të thënë që është I pandjeshëm. Dhe ky është edhe problemi më I madh që do shoqërisë sipërmarrjen dhe aq më tepër jam I bindur që do dojë kohën e vet për të rikuperuar edhe pasojat që ka lënë pas rënies së tërmetit. Dhe këto pasoja janë më shumë pasoja që kanë të bëjnë me psikologjinë, me atë çfarë qytetarët mendojnë që krijon dhe sjell gjithmonë panik dhe frikë. Paniku dhe frika e qytetarëve tashmë kanë ulur ndjeshëm shpenzimet e përditshme të qytetarëve. Tërmeti nuk la vetëm efektet shkatruese të momentit, të një shkatrimi fizik, por pasojat, sidomos të sipërmarrjes janë të gjithanshme dhe shumë dimensionale, sepse kemi të bëjmë me panikun e krijuar të qytetarët dhe duke patur një panik, ekziston frika për të ardhmen dhe nga ana tjetër kemi edhe një rënje të ndjeshme të konsumit. Për të ndryshuar situatën dhe për të shmangur falimentin, Nikolin Jaka kërkon që të ofrohet një moratorium prej 3 muajsh për gjobat. Ne kemi kërkuar që të ketë një moratorium të paktën për një periudhë 3 mujore, lidhur me
pagesat dhe pagesat e detyrimeve. Kemi kërkuar që të ketë lehtësi fiskale për një periudhë 1 vjeçare duke filluar nga 1 janari për zonën. Kemi kërkuar që të njihen investimet, të njihen si sponsorizime të gjitha investimet që bën nga pronarët e kompanive për punonjësit e tyre që kanë mësuar dome në shtëpi, pezullimi për një vit i taksave ndaj bizneseve të vogla, të cilët realisht kanë rënë ndjeshëm nga xhiro e tyre. Bizneset janë takuar edhe me Ministren e Financave Anila Denaj, të cilës i kanë dorëzuar kërkesat në mënyrë që rimëkëmbja e bizneseve të jetë më e lehtë, edhe pse të dhënat nuk janë ende zyrtare. Raportohet se janë mbi 800 biznese të vogla që janë mbyllur, si dhe rreth 100 biznese të mëdha kanë pësuar dëme të konsiderueshme. Kryeministri Edi Rama ka zhvilluar një mbledhje të gjatë prej tetorësh me kabinetin e tij qeveritar në Durrës për të analizuar vitin 2019 dhe masat për pasojat e tërmetit të 26 nëntorit. Në përfundim të mbledhjes, kreu i qeverisë se brenda 6 muajve të parë të vitit të ardhshëm, familjet e mbetura pas tërmetit do të kenë banesat e tyre të reja. Pritet që nesër qeveria të vendosë për shpërblimin e përvitshëm të pensionistëve për festat e fundvitit. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha është takuar me banorë në fshatin Hamallaj të Durrësit, të cilët prej më shumë se një muaj jetojnë në çadra. Basha e cilësoi kriminale sjelljen e qeverisë me banorët, ndërkohë që i bëri thirrje prokurorisë të reagojë për vendorët që po abuzojnë me ndihmat. Pas çadrës që kanë sjellë, me këtë plasmas keni fletë. Pas afro një muaj nga tërmeti 26 nëntorit, familje në fshatin Hamallaj në Durrës flasin për një braktisje totale nga shteti dhe banesa të pa inspektuara për nivelin e dëmtimit. Kreu i opozitës Basha dëgjoi shqetësimet e banorëve. Me ardhë me pa ndërtesën, kur ri ti o zënjën e Rome, kur ri? Ri këtu, ri pa Afrikë se nuk të shemet, ose dil jashtë dhe të shemet. Asni teknikër me na po, a i na gjalla vdiqën. As kush më shatë s'ka Asni. Nga më gjesit deri në darkë, vetëm propaganda. Propaganda as ju mrof, as ju ushqen, as ju shëron, as e qonë fëmijët në shkollë. Për ne nuk është. Për ne vetëm ka kur vinë me kërku vota, ka. Kemi një muaj që ju themi, po shtëpitë në fshat është shumë e thjeshtë. Eja një vlerësoni dëmin dhe në bazë dëmit i jepni parat në dorë banorëve në fshat, sepse i rregullojnë vetë shtëpitë. Banorët e Hamallajt flasin edhe për lista të zeza partijake nga zyrtarët që po menaxhojnë ndihmat për tërmetin. Mos është nuk kam drejt fare, po. Me mirë tha, ekziston lista zezë, tha, dhe ti do t'jesh një nga ata lista zezë. Ashtu ë? Ka qelluar nusja, të nesërmën i ka thënë një nuk do të nxjerrë emër me fjalë, i ka thënë një grua që ju s'keni votuar me 30 gjyqësor. Kjo që është ajo që as ndihmë as gjë me fjalë ekziston lista zezë. Për të tilla raste, Basha thirrjen e ka për organin e akuzës. Unë kam një gjukë të historisë, më kanë thënë disa veta. Është hera parë që ma thu shkoqur. Dhe kjo është fare se është e vërtetë. Shiko, kjo është për ndjekje penale. Se Zoti nuk i ndau njerëzit kur ata tërmet. Jo. Ky po i ndan. Një pemë festive është vendosur në Hamallaj, në kampin ku janë vendosur çadra e kontenier, ndërkohë që banorët ankohen se nuk kanë as ushqim. Po bën 10 ditë, 12 ditë. As i gjë fare. Absolutisht as i gjë. Ju kanë sjell pemën, ju kanë heq bukën, ë? As ujë, as ushqim, as kurgjë. Kan thënë do gatuni vetë. Pemën ju kanë sjell, bukën ju kanë heq. Po. Iken ato grekë që na gatunin. Por kryedemokratin ajo që qeveria po bën me banorët është kriminale. Ja kemi thënë prej ditës parë, hiqja lekat atyre oligarkëve, $150 milion. Sigur asgjë tjetër në për zonat rurale me i zëvendësu çadrat me kontenjer. Se këto kontenjer që i ka sjell nga tapi këto mund blen me çmim shumë tullet me shumicë. E para kjo, e dyta vlerëso dëmin, e treta jepi paret në dorë njerëzve që jetojnë në zonat rurale. Nuk ka nevojë me bot tendera. Përfaqësues të opozitës janë në terren për të konstatuar reagimin e instancave qeveritare në raport me banorët e prekur nga tërmeti, ndërkohë që akuzat ndaj kryeministrit nuk kanë munguar për shtyrjen e gjendjes së jashtëzakonshme deri në mars të vitit 2020. Disa prej pallateve të dëmtuara nga tërmeti në bashkinë e Kurbinit janë shëmbur për shkak se ishin kthyer në të pabanueshme. Një pjesë e banorëve janë shtruar në hotele, ndërsa disa të tjerë thonë se nuk u është ofruar asnjë ndihmë. Tërmeti 26 nëntorit nxori të pabanueshëm disa pallate dhe banesa, duke lënë të pastre 10 familje në laç. Kjo është ajo çfarë ka mbetur në lagjen numër 4, ku sot siç e shihni 7 pallate tashmë janë shembur për shkak se ishin shpallur të pabanueshme. Pjesa më e madhe e banorëve që jetonin në këto pallate, që tashmë janë shembur, janë strehuar në hotele që ndodhen në Shëngjin, por ka edhe banorë të cilët shprehen se nuk u është ofruar as edhe një çadër. Kam hek 4-5 herë ke bashkia.
Ka vllai i vilë thonë na jo ka lujt, nuk e kanë vujt më zarmer me pa. Letrat i kam kret, unë tani flej makinë. Më thana donima, ja, du i fleqatë për fmitë e mi. Sa antar të familjes ti? Unë jam veti 5. 3 fmitë e burë e gru. Si gjanë se ka vujt më zarmë shteti. Në bashkinë e Kurbinit, për shkak të dëmeve të konsiderueshme, përveç shpallateve dhe banesave, i pabanueshëm u shpall edhe Spitali Laçit, i cili pritet të shembet dhe të ndërtohet një spital i ri. Në Bupq të Krujës, 10 familje vazhdojnë të jetojnë në çadra pas prishjes së shtëpive nga tërmeti 26 nëntorit. Banorët shprehen se qeveria u ka premtuar bonus qeraje, por ende nuk kanë përfituar asgjë. Zona e Bupqit pësoi dëme të konsiderueshme nga tërmeti 26 nëntorit. Shumë shtëpi u shpallën të pabanueshme. Banorët jetojnë në çadra në oborret të afërmeve të tyre dhe shprehen se jetesa për ta është e vështirë. Në për çadrë janë të gjitha. Të që vetë dy gra kërë asërru që jetë smurë. Kërë futën për të familjet, kurse të jetë në për çadrë u flej makinë për vendime, faktikisht. Të gjithë në total në familje. Jetër i shpërda, si zë shkorpja shpërda që këtë. Të flejmë. Strahobi pak të keqori gjajt për i në shumë persona, nuk në zë gjithë. Sa me familjes jeni? Në 10 pestar që fut në e hambuk, pas të e flejmë gjysmë këte, gjysmë ande, ku gjemë. Ata thonë se janë në pritje të bonusit të qeras dhe nuk duan të largohen nga zona e Bupqit, pasi ata sigurojnë jetesën e tyre me anë të blegtorisë dhe duan të strehohen aty pranë. Për kontinent nuk është bof laf, po në ka thonë që bonus qeraje na kanë merretu më duket. Pra për të zhvendosur në një zonë tjetër për të jetuar apo në shtëpia që janë të rregullta? Këtu i kena gjetë. Po, që se është e mundur, kërkojmë një kontenjer. Strahohemi të flejmë ose të gatujmë mrena, sepse këtë gjajnë e smontrim gjatë gjithë kohës deri kur përfundojnë këto punë, sepse i në shumë persona. Irzëvënës dekani i inxhinjerisë ndërtimit Agim Seranaj tregon në ABC News se si e mësoi lajmin e shkarkimit nga detyra. Profesori inxhinjerisë tha për Enkeldemin se me deklaratat dhe sugjerimet e tij mund t'i ketë turbulluar ujërat dikujt. Shkarkimi nga detyra e zëvendës dekanit të inxhinjerisë së ndërtimit i erdhi në mënyrë të befasishme inxhinjerit Agim Seranaj. Profesori i inxhinjerisë, i cili denoncoi në media problemet e konstatuara në terren pas tërmetit të 26 nëntorit, tregon në ABC-n e mëngjesit, ku flet për herë të parë pas shkarkimit, si e mori vesh lajmin. Kthem nga rruga nga Vora, ku isha nisur për Durrës, ora 11. Mbrita në orën 1 në zyrën e tij dhe atje më komunikoi hera e parë që kishim kontakt në lidhje me shqetësimin e tij, po i quaj, për të mos bashkëpunuar dot me zëvendësin dekan. Seranaj nuk di të thotë saktësisht se çfarë ka shtyr dekanin Eritan Shkodrani ta shkarkojë nga detyra pa motiv. Megjithatë, nuk përjashton mundësinë se mund t'i ketë shkelur dikujt në kallo. Ka mënyrë të punuari pasiv do të thosha dhe aktiv. Që do të thotë, në grupimin se si punojmë në këto kohë, ka nga ata që mirë presin por në mënyrë pasive t'i përfshish, ka nga ata që nuk durojnë të presin, si që jam unë pjesë, me gjithë grupit, që edhe ofroj, pra jam aktiv. Edhe ndoshta këtu ka edhe ndonjë element që t'jetë turbulluar ndonjëri. Ndërkohë profesori i inxhinjerisë si tregon në Enkeldemit se me vendimin e shkarkimit, shefi i tij nuk ka ndjekur procedurën. Shpresojmë ta anullojë atë vendimin e dorëheqjes, sepse po punon edhe rektori edhe të gjithë edhe ndoshta do ta bindin që ai ka bërë gabime dhe do ta anullojë. Keni një konflikt personal me dekanin? Jo, nuk besoj, jo, kemi shkuar shumë mirë bashkë. Domethënë, ju mendoni që dekani ka qenë në presion politik që ka marrë? Nuk e mendoj dot. Një ditë para shkarkimit nga detyra e zëvendës dekanit të inxhinjerisë, Seranaj me një grup kolegësh i dërguan kryeministrit dhe presidentit sugjerimet e tyre për menaxhimin e situatës pas tërmetit, por ende nuk kanë marrë një përgjigje. Ndërsa presin reagimin institucional, inxhinjeri ka një këshill për qytetarët që janë dëmtuar banesat nga lëkundjet e tokës. Gjithë atje ata që mendojnë se dëmtimin e kanë kryer ata, shkojnë me konflikt interesi për ta rregulluar dëmtimin. Shkojnë për ta mbyllur në mënyrë të shpejtë dhe jo profesionale. Dhe nuk ka se kush deri tani përveç qytetarëve vetë ta menaxhojnë e të jenë të kujdesshëm për këtë. Të mos lejojnë të ndërhyjnë në objekt asnjë mistri, asnjë llaç, asnjë gjë, nëse s'ka një dokument për ndryrë. Nëse s'ka një lejë të aprovuar nga shteti, minimalisht. Kaq qytetari mund ta bëjë.
Nëse në vendet fqinje pedagogët e universiteteve bëjnë pjesë e grupeve të punës për të menaxhuar situatat pas fatkeqësive natyrore, në vendin tonë shumë prej tyre pas tërmetit janë angazhuar në baza dhe në mënyrë vullnetare. Pedagogu i gjeologjisë inxhinierike, Klodian Skrame, bën diferencën mes menaxhimit situatës në Itali dhe në vendin tonë. Në fakultetet e Universitetit Politeknik të Tiranës nuk ka student. Nuk kanë dalë në terren për të njohur me situatën pas tërmetit të 26 nëntorit, por kanë marrë pushimet e festave të fundvitit. Pedagogu i gjeologjisë inxhinierike në Fakultetin e Gjeologji Minjerave, Klodian Skrame, na tregon se pas lëkundjeve të tokës është angazhuar vullnetarisht dhe se nuk ka marrë ndonjë thirrje nga autoritetet. Unë jam pjesë e grupit emergjencave civile të zgjedhur në Itali. Do me thënë, janë 40 gjeologë inxhinierë që janë zgjedhur në gjithë Italinë. Pra kam le të themi një formim personal dhe profesional mbi rastin e emergjencave. A keni pasur nga institucionet ndonjë kërkesë për ndihmë? Jo, besoj jo, të paktën nga ana e fakultetit, sepse ne komunikimet besoj që na bëhen nëpërmjet nuk e di si funksionon, besoj ministri, rektorat, dekanat, nuk ka ardhur akoma, nuk e di se si do procedohet, nuk kemi akoma organizuar dalje le të themi me studentët, qëllimet do jenë gjatë periudhës së praktikave. Pedagogu i gjeologjisë inxhinierike tregon se ka qenë pjesë e grupeve të specialistëve në 3 tërmete që kanë goditur Italinë, në Aquila, Emilia Romana e Amatrice, e shpjegon se si veprohej atje. Ka një komision e grandi riski që quhet, pra komisioni i rreziqeve të mëdha, i cili mblidhet në momentin që kemi një katastrofë natyrore. Dhe është pikërisht kjo kupol, themi, që organizon të gjithë mbarvajtjen dhe ndërhyrjet. Kjo kupol është e përbërë nga pedagog të fakultetit, zakonisht janë inxhinier gjeolog dhe inxhinier ndërtimi, edhe arkitekt. Ka dhe pjesën e ushtrisë. Nuk mund të merret të dilet sot në terren, të dalit dikush të organizohet vetë me makinën e vet, që mund të jetë makinë që nuk është 4x4, ngel mbalt, që mund të krijohet trafik dhe nuk kalojnë dot ambulancat, sepse ti shkon të ndihmosh, por nga ana tjetër mund të shkosh prishesh më shumë punë se sa ndihmosh. Prandaj besoj që duhen përgatitur të gjithë. Skrame apelon për vëmendje të shtuar pas fatkeqësisë që goditi vendin, ndërsa kujton heshtjen që mbizotroi në këtë aspekt pas 89-s, kur dhe u ndryshuan rregullat e ndërtimit. Është sikur ne harruam që kemi tërmeti, sikur ne harruam që jemi në një zonë që kemi edhe rriste të tjera gjeologjike. Kemi përmbytje, kemi tërmete, kemi rrëshqitje. Pra nga tani ka gjithmonë një pikë zero. Pikë zero që pati Turqia 1999, ndryshoi gjitha kushtet, ndryshoi gjitha rregullat. Vetë Italia, edhe pse ka bërë shumë luftë, mbas 2008-s të Akulës pati një pikë zero, nga aty u ndryshuan ligjet. U bë me detyrim. Duhet marrë Eurokodi dhe të aplikohet. Të aplikohet Eurokodi. Duhet, nëse i jepet mundësia, do ishte shumë mirë që të fillohet me patjetër me studimet e mikrozonimit sismik për çdo qytet. Më pas mund bëhet edhe vlerësimi i godinave të një rëndësie të veçantë, siç janë për shembull shkollat, spitalet, universitetet. Ndërtimet mund të ngrihen në çdo terren, thekson specialisti, mjafton të respektohen standardet. Ish-deputet Partisë Demokratike kanë kërkuar që autoritetet të mbajnë përgjegjësi për dëmet e shkaktuara nga tërmeti në gjimnazin Sami Frashëri këtu në Tiranë. Siç e shihni, shkollës i është vënë dryni, në fakt duhet ishte vënë shiriti i vendit të krimit. Ky është një krim korruptiv, është një krim ndërtimor që po përpiqet të fshihet në gjitha format dhe mënyrat, madje edhe shkarkimi i drejtoreshës militante është bërë për këtë arsye. Mos harrojmë që kjo shkollë është rikonstruktuar para një viti me bujë të madhe, me tamtame dhe me zhurmë, ku vetë kryetari i bashkisë ka ardhur dhe ka garantuar nxënësit dhe prindërit për sigurinë e ambienteve. Por situata mbrapa flet ndryshe, nuk ka pasur dhe nuk ka as siguri as për nxënësit dhe as për prindërit. Madje mungon dhe transparenca për gjitha dokumentat që duhet paraqes Bashkia e Tiranës për certifikimin, kolaudimin, për projektin inxhinierik dhe drejtën e ndërhyrjeve në element të mbështetës kryesor të ndërtesës, e cila sot është e rënuar dhe e dëmtuar dhe e pa frekuentuar nga nxënësit dhe nga mësuesit.
Këshilli i Emërimeve në drejtësi ka miratuar listën përfundimtare me 5 kandidat për inspektor të lartë të drejtësisë në gjykatën e lartë. Artur Metani, ish avokat i shtetit, është renditur i pari me 89.6 pikë për drejtimin e institucionit që pritet të hetojë veprimtarinë e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Pasi është renditur prokurori Sokol Stojani me 89 pikë, 3 kandidatët e tjerë sipas renditjes së Këshillit të Emërimeve në drejtësi janë Joana Simsoraj, Eris Hysi dhe Lindita Troja. KED bën të ditur se këtë listë do t'ia dërgojë kuvendit brenda 3 ditëve, siç e parashikon ligji. I takon kuvendit të zgjedhë në sesionin e ri në muajin janar, inspektorin e lartë të drejtësisë me mandat 9 vjeçar si pjesë e strukturës së re të sistemit. Së fundmi u zgjodh prokurori i përgjithshëm me mandat 7 vjeçar dhe 8 anëtarët e strukturës së posaçme antikorrupsion, e njohur si SPAK. Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka shtyrë seancën gjyqësore për grupin Shullazi. Shkak është bërë pretendimi i avokatëve se procesi duhet nis nga e para me kalimin e çështjes në këtë gjykatë. Tashmë pritet të caktohet edhe trupa e re gjykuese që do të shqyrtojë çështjen. Prej disa muajsh në apel, procesi gjyqësor për grupin Shullazi vazhdon të shtyhet, pasi gjyqtarët janë në konflikt interesi. Të hënën u zhvillua seanca e parë në gjykatën e posaçme të apelit kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, por seanca u shty për shkak të pretendimeve të palës mbrojtëse se nuk është respektuar ligji. Avokatët u shprehen se duhet të ishte bërë një akt për kalimin e kompetencës nga gjykata e apelit për krime të rënda në GKKO në apelit. Gjithashtu mbrojtësit e Emiliano Shullazi dhe 4 të dyshuarve të tjerë kanë pretenduar se procesi gjyqësor nuk mund të vazhdojë me trupën gjykuese që vjen nga gjykata e shkrirë tashmë. Sipas tyre, ky proces duhet të nisë nga fillimi dhe të hidhet shorti për treshën e re të gjyqtarëve që do të gjykojnë grupin Shullazi në gjykatën e posaçme të apelit kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Avokatët Vladimir Meçe, Denjon Bogdani dhe Bledar Meminaj çmuan se 2 anëtarët e trupës gjykuese, Artur Kalaja dhe Tleva Temo, nuk janë gjyqtarë të posaçëm dhe për këtë arsye duhet të shprehet Këshilli i Lartë Gjyqësor. Në lidhje me këtë ngërç procedurial u shprehen dhe prokurorët e prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar të caktuar me short. Altin Dumani dhe Enejd Nakuqi kërkuan që Këshilli i Lartë Gjyqësor të shprehet në lidhje me përbërjen e trupës gjykuese, ndërsa avokati i caktuar kryesisht nga gjykata për Endrit Zelën ka dhënë ndërheqje nga mbrojtja dhe ka paraqitur një raport mjekësor për paaftësi të përkohshme në punë për 1 ditë. Kërkesa për t'u ndërhequr është rrëzuar nga gjykata pasi nuk ishte e bazuar në fakte konkrete. Pa ashtu, trupa gjykuese u shpreh se kalimi i kompetencës është i rregulluar me ligj. Gjithashtu, kryesuesja e seancës Albana Boksi relatoi se është rrëzuar kërkesa e Emiliano Shullazit, Endrit Qyqës dhe Endrit Zelës për përjashtimi nga ky gjykim i gjyqtarit Artur Kalaja. Emiliano Shullazi dhe 4 të pandehurit e tjerë u dënuan me 55 vite burg në total nga gjykata e shkallës së parë për krime të rënda. Është ndaluar nga policia rrugore e Tiranës këngëtari i njohur i muzikës rock Aleksandër Gjoka pasi drejtonte automjetin në gjendje të dehur. Shërbimet e policisë i kanë bërë testin e alkoolit, ka rezultuar se Gjoka ishte mbi normën e lejuar dhe kanë bërë shoqërimin e tij në komisariatin nr. 4 të policisë. Ndalimi i këngëtarit është bërë në kuadër të aksioneve sistematike të uniformave blu për të parandaluar aksidentet me vdekje që ditët e fundit kanë shënuar një rritje të ndjeshme. Bashkë me të janë ndaluar edhe 17 drejtues të tjerë automjetesh, të cilët ishin gjithashtu nën efektin e alkoolit. Ish-kryetari i Kuvendit Kosovës Jakub Krasniqi ka deklaruar për ABC News se mini Schengeni nuk duhet ishte zhvilluar vetëm me disa shtete të Ballkanit Perëndimor, të njëjtin qëndrim ka edhe deputeti Bujar Dugolli. Mini Schengen i zhvilluar në fundjavën në Shqipëri shikohet me shumë skepticizëm dhe mendim kundër nga politika e Kosovës. Për ABC News, ish-kryetari i Kuvendit të Kosovës, Jakub Krasniqi, thotë se një samit i tillë as nuk duhet të ndodhte. Kjo përpjekja për krijuar mini Schengenin nuk do duhet të bëhej me mungesën asnjë shteti të Ballkanit Perëndimor, pra as Kosovës. Kosova është shtet deshtën apo s'deshtën krerët e Beogradit. Unë nuk e shoh atë frymë dhe pengesa për të pas një frymë të bashkëpunimit dhe të mirëkuptimit ndryshëm në Ballkan është në Beograd dhe ata nuk janë gatshëm të krijojnë marrëdhënie të reja në mes asnjë vendi në Ballkan, në mënyrë të veçantë
ata nuk janë gatshëm krijojnë marrëdhënie të mira me shqiptarët, as me Shqipërinë, as me Kosovën. Ndërsa ish deputeti nga radhët e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës të Ramon Haradinajt, Bujar Dugolli, thotë se një takim i tillë nuk mund të ndodhë pa një diskutim mes qeverisë shqiptare dhe asaj të Kosovës. Unë mendoj që nuk ka qenë nevojshme të ngutet në takime të tilla kur Kosova ende është në ndërtim të institucioneve të dalura nga zgjedhjet që ndodhen dhe pasi ndërtohen këto institucione, normal qeveria shqiptare duhet në rand të parë të diskutojnë aspektin bilateral me qeverinë e Kosovës dhe ta njoftoj detajisht lidhur me këtë ide. Në pamje të parë duket se Shqipëria ka një marrëdhënie të mirë me Serbinë, nëse mbajnë parasysh marrëdhëniet mes kryeministit Rama dhe presidentit Vučić. Por për zotin Krasniqi, Beogradi nuk është i gatshëm të përmirësojë marrëdhëniet. Unë nuk besoj që aq lehtë mund të krijohet marrëdhënie normale mes Ramës dhe Vučić. Ndërsa ish deputeti Dugolli ka një kërkesë të drejtë për drejtë për Edi Ramën. Në rast se është një agjent ruse, atëherë duhet të ketë kujdes dhe unë mendoj që kryeministri i Shqipërisë duhet jetë më sqarues rreth këtyre ideve, sepse ne konsiderojmë që duke vendos apo duke bart akuza mes liderëve të Kosovës dhe Shqipërisë, nuk i ndihmohet popullit shqiptar andej dhe këndej. Për kryeministrin Rama, Kosova ka hyrë në një rrugë qore, ndryshe nga ai mendojnë politikanët e Kosovës. Unë nuk mendoj që Kosova është ka futet në një rrugë qore. Kosova e ka politikën e vetë, nuk ka politika agresive. Politika e Kosovës është politikë mbrojtëse dhe këtë ka drejt ta bëj. Jo, nuk besoj që po shkon drejt një rrugë qore, ndoshta vetë kryeministri Rama po shkon në një rrugë qore, sepse nuk po e sqaron pozicionin dhe shumë marrëveshje që ka bërë Kosova me qeverinë e Shqipërisë, domethënë shumë nga ato nuk zbatohen si duhet. Kosova nuk mundi t'i bashkojë takimit të tretë të samitit të Schengenit Ballkanik në Tiranë. Në një reagim të parë për këtë samit, kreu i vetvendosis Albin Kurti, kandidat për kryeministrin Kosovë, shpreh se rruga nga Beogradi për Tiranë kalon përmes Prishtinës. Parimet e gjithëpërfshirjes dhe reciprocitetit duhet të udhëheqin iniciativat rajonale. Rruga nga Beogradi për Tiranë kalon përmes Prishtinës, thot Kurti. Kreu i vetëvendosjes më tej bën thirrje për bashkëpunim. Ne jemi dhe gjithmonë do t'jemi një popull dhe askush nuk mund të qëndrojë mes nesh. Ne kemi nevojë për më shumë bashkëpunimi, jo konfrontim, shpreh Albin Kurti. Situata në lumin e Vjosës pas prurjeve të shumta nga rreshjet ka mbledhur shtabin e emergjencave. Prefekti i Vlorës Flamur Mamaj ka kërkuar që të gjitha strukturat jenë gatishmëri, pasi Vjosa rrezikon daljen nga shtrati dhe situata duhet të mbahet në kontroll. Prefekti i Vlorës Flamur Mamaj ka mbledhur shtabin e emergjencave në njësinë administrative Novosel për situatën në lumin e Vjosës. Prefekti ka kërkuar që të gjitha strukturat të jenë në gjendje gatishmërie, pasi batica ka bërë që grykderdhja e Vjosës të jetë e bllokuar dhe ekziston rreziku që niveli i ujit të rritet. Dua të vënë në vëmendje të komisionit që të gjitha shërbimet, drejtoritë përkatëse, duke filluar nga OSHE-ja, shëndetësia, zjarrfiksja, ujësjellsi, duhet të kenë grupet e gatshme të cilat duhet të jenë në gatishmëri për të patur ndërhyrjet përkatëse sipas rastit të emergjencave që ne do të kemi. Zëvendës ministri i bujqësisë kërkon që çdo antar i shtabit të shohë nga afër situatën në terren në mënyrë që të raportohen të dhënat të sakta. Ajo që mua me gjithmonë më duhet që të nënvizoj është përgjegjësia në dy aspekte. Në marrjen e informacionit dhe në dhënien e informacionit në kohën e dur. Jo më thanë, po shkova dhe e pash. Ju lutem, kjo është shumë e rëndësishme. Kjo është më e rëndësishme nga të gjitha. Se pastaj bëhemi të tërë pjesëtar të këtij informacioni gabuar dhe pastaj japim dhe nxjerrim konkluzione të gabuara. Pra detyra jonë është të shkelim territorin cep në cep. Është detyrë e bordit kullimit që ta bëjë një verifikim të tillë. Pas prurjeve të shumta nga rreshjet, niveli i ujit në lumin Vjos ka arritur në kuotën 6.34 metra, ndërsa një pjesë e tij pranë pazarit të vjetër në urën e Mifolit ka dalë nga shtrati.
1.000 naftëtarë të uzinës së përpunimit të naftës në Ballsh kanë vijuar protestën duke kërkuar rifillimin e punës. Ata paralajmërojnë për shkallëzimin e reagimit nëse nuk gjejnë zgjidhje. Naftëtarët e rafinerisë së Ballshit protestuan sërish për pagat dhe sigurimet e papaguara. Ata e kanë zhvendosur protestën e tyre para prefekturës së Fierit dhe thonë se do të përshkallëzojnë lëvizjen e tyre drejt Tiranës. Në moment që flasim, kompania ka abandonuar vendin e punës. Nuk kemi përfaqësues ligjor të kompanisë në rafinerinë tonë. Turp nuk të shtetë të rrim pa vitëri kalamat e ta. Turp! Nuk na paguar siguracionet. Kemi 3 muaj pa marrë. Ku do vëmë kejsa kaq? Me fjalë këtu ka njerëz që duan të marrin dokumenta, nuk i marrin dot te pronari. Që prej muajit shtator, 100.000 naftëtarë të uzinës së Ballshit janë pa punë për shkak të mungesës së lëndës së parë, naftës bruto. Për këtë të fundit, ka një vendim të autoritetit të konkurencës që detyron Bankers Petroleum të furnizojë uzinën, por ky vendim nuk është zbatuar. Përpasoj, puna në uzinë është ndalur, ndërsa punëtorët nuk janë paguar. Nga ana tjetër, Bylis dhe Tosk Energy ka lënë pa paguar prej 8 muajsh edhe sigurimet shoqërore shëndetësore të naftëtarëve. Ndërsa kanë mbetur edhe 3 ditë deri në konstituimin e kuvendit të Kosovës, krerët e 2 partive që synojnë të bashkëqeverisin, Albin Kurti nga vetëvendosja dhe Isa Mustafa nga Lidhja Demokratike e Kosovës, nuk janë takuar që të premten për vijimin e diskutimeve mbi koalicionin e bashkëqeverisjes. Kanë mbetur edhe 3 ditë deri në seancën konstituive të kuvendit të Kosovës, në të cilën pritet të zgjedhen edhe organet e reja drejtuese të kuvendit, por ende nuk ka asgjë konkrete rreth një marrëveshjeje të mundshme LVV-LDK, të cilët synojnë të bashkëqeverisin vendin. Madje Lidhja Demokratike e Kosovës sot ka festuar 30 vjetorin e saj. Kreu i partisë Isa Mustafa ka thënë se janë duke bërë përpjekje për arritjen e një marrëveshjeje me LVV-n për të bashkëqeverisur. Qeveria jonë e Lidhjes Demokratike dhe qasja jonë, zbashku me vetëvendosjen, është që të ndajmë përgjegjësitë në harmoni me votën, të trajtojmë gjitha pozitat dhe përgjegjësitë me cilat do të sfidohemi gjatë mandatit 4 vjeçar. Mustafa konsideron se zgjedhjet e 6 tetorit kanë treguar se janë të barabartë me lëvizjen vetëvendosje dhe se përgjegjësia për të qeverisur duhet të ndahet në harmoni me votën e marrë. Edhe lëvizja vetëvendosje duhet të lexojë qartë rezultatet dhe të pranoj se jemi subjekte cilat gati barabarësisht kemi dalë me rezultate në këto zgjedhje me një diferencë prej një deputeti. Në zgjedhjet e 6 tetorit, lëvizja vetëvendosje doli e para me 29 deputet, ndërsa Lidhja Demokratike e Kosovës e dyta me vetëm 1 deputet më pak. Blerta Dalloshi Berisha, ABC News, Prishtinë. Mediat në Kosovë raportojnë se kryetari komunës së Prishtinës Shpenda Meti dhe ndihmësi i tij Nesir Ismaili janë kërcënuar me jetë. Lajmin e ka konfirmuar edhe zëdhënësia e policisë për rajonin e Prishtinës, Floria Ahmeti. Ngjarja raportohet të ndodhur në ambientet e komunës në rrugën UÇK në Prishtinë, ndërsa denoncimi është dorëzuar në rajonin e policisë. Regjizori Edmond Budina merret në pyetje në polici pas denoncimit të aktorit Lajret Vasili për ushtrim dhune ndaj tij. Budina i tha ABC Newsit se nuk ka patur dhunë ndaj aktorit, edhe pse ai për herë të dytë grisë posterat përpara teatrit. Lajret Vasili është shprehur në rrjetet sociale se është sulmuar me thonjë në gryk dhe ka kërkuar ndihmë në spital. Ndjekim materialin, bashkëtakohemi në orën 20. Grisë kartelën. Lajret Vasili, siç shihet edhe nga video, ka grisur posterin dhe simbolikën e protestës mbi shkrimin në hyrje të teatrit, mbro teatrin në orën 2 të mëngjesit të së dielës. Megjithse Robert Budina shihet me duar të kryqëzuara në video, ku të pranishëm janë dhe forcat e policisë, regjizori Lajret Vasili publikoi më herët një video dhe një status ku akuzon Robert Budinën për ushtrim dhune. Aleanca e Rehatit, këta uzurpator të pronës publike në këto qaste, pasi më dhunuan fizikisht me në krye zotin Robert Budina, i cili më futi thonjt në gryk dhe duke mërshar me libër shtëpie, u përpoqën të bëjnë lajmin për të dalë nga anonimati i jashtëligjshmërisë. Një turp e faqe zezë që ndodh në mes të kryeqytetit nga njerëz të dhunshëm që duan të kthejnë 97 në art. Dhuna dhe në çdo formë tjetër e jashtëligjshme do të përballet me drejtësinë.
Robert Budina është thirrur në komisariatin numër 1 në Tiranë për dëshmuar për kallëzimin penal të Lajrit Vasilit, me pretendimin se Budina ka ushtruar dhunë ndaj tij. Regjizori mohon tërësisht pretendimet e Vasilit. Po, ka bërë një kallëzim penal për ushtrim dhune, e cila nuk është fare e vërtetë, sepse janë video që janë edhe video që ai vetë ka publikuar, nuk duket asnjë lloj dhune, asnjë shenjë, asnjë prekje që i është bërë këtij personi, kështu që është e gjitha një farsë, është e gjitha një ngritje në një nivel që nuk duhet të shkonte, mirë pa ai ka zgjedhur ta bëjë të tillë, dhe natyrisht ne duke respektuar ligjet, do jemi detyruar të vinë të themi dhe se si ka ndodhur e vërteta. Robert Budina thotë se ky nuk është provokimi i parë i Lajrit Vasilit ndaj Aleancës për mbrojtjen e teatrit, pasi edhe me datën 20 dhjetor, në orët e para të mëngjesit, ka grisur sërish posterat. Por sipas Budinës, Aleanca e ka shpërfillur këtë fakt, pasi kauza e teatrit është kauza e mira qytetarëve dhe intelektualëve dhe nuk mund të sfumohet nga një individ si Lajrit Vasili apo rasteve të tjera sporadike të provokimit. Para 2 ditësh, pra në datën 20, 19/20, rreth në orës 1:30 e natës, personi fjalë ka ardhur, ka grisur posterat e ekspozitës Avni Delvinës, ka futur 2 njerëz tjerë që kanë ngrisur parrullën e madhe për të dyja ngjarjet. Janë kamerat e sigurisë së Ministrisë Brendshme që janë drejtuar nga teatri dhe që na përgjojnë nga mëngjesi ndark, që mund ta vërtetojnë këtë punë, dhe janë dhe rojet private të teatrit që janë brenda shtetit, që janë dëshmitar të dyja ngjarjeve. Edhe që ai e ka kryer këtë veprim si në datë 20, edhe në datën 22, pra mbrëm i bie dije në mëngjes, herët në mëngjes. Unë lash darkën, shkova për t'u interesuar dhe gjeta qytetarët, aktivistët tanë, që po kishin një konflikt verbal me këtë person dhe u përpoqja bëra ç'është e mundur që ti qetësoja dhe duke pasur parasysh që është kolegu ynë, pavarësisht se me mendime ndryshme njërin tjetrin, dhe u përpoqja ta ruaja nga ky konflikt dhe të largoja aktivistët tanë prej tij. Madje ata ishin në një moment edhe u mërzitën se thanë që ky duhet shkojnë polici për këtë që bëri, se unë po e largoja. Kështu që gjithë tentativa ka qenë e jona për të shmangur konfliktin dhe për të mos e përzier këtë kauzë në fakte kaq banale. Regjizori Budina kur flet për Lajrit Vasilin, i drejtohet me ai, për këtë arsye. Sepse nuk dua të fyej, sepse pavarësisht çështjes që ai ka bërë personalisht dhe një humbje ekuilibri, unë kam respekt për punën e tij profesionalisht, jo vetëm ta tij, por çdo kujt dhe kundërshtarit më të madh. Kështu që unë nuk dua të përzi personin me profesionistin. Dhe duke qenë se kjo po kthehet në një sfidë, nuk dua që ta afektoj veten duke i dhënë atij një konotacion negativ. Absolutisht fare. Kjo është çështje personale e tij, janë çështje ekuilibrave të tij të brendshëm që mund t'i gjej, kurse për profesionistin edhe për punën e profesionistit kam respekt. Pastaj për pjesën tjetër, gjithsecili i merr kostot dhe i ka kostot me veten dhe me publikun, jo me mua. Me grisin e posterave para teatrit, Lajrit Vasili është rreshtuar në krahun e gabuar të një artisti, thekson Budina, duke perifrazuar etiketimet e Vasilit për Aleancën për mbrojtjen e teatrit. Art është treja ime, selia ime e shenjtë është arti, unë aty do strehohem gjithmonë, aty do gjej frymëzimin, ashtu jetoj më mirë, ai mendon se mund të jetojë, është puna e tij, por ai u përpoq të godiste simbolikën e çështjes. Pa dashur të jap artit një vlerë që nuk e ka, se është mbështetur nga qytetarët dhe nga intelektualët, por filozofia e tij ishte të na godiste në këtë pikë, në mënyrë që ne në sytë e opinionit të dalim ashtu si e ka përmendur diku si ca çeçen, dhe kur ne çeçenët që kemi bërë 50 shfaqje, që nga muaji korrik deri më sot, që teatri kombëtar nuk e ka pasur kurrë mundësinë të bëjë këto shfaqje, që kemi sjell trupa nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut, Italia, Franca, Amerika, Austria, dhe ne luftojmë me art, këta njerëz luftojnë me grisje, tash kush janë çeçenët në këtë mes? Ne që bëjmë 50 shfaqje apo ky njeriu që vjen ngris? Prej 18 muajsh Aleanca për mbrojtjen e teatrit jo vetëm e mbron godinën nga projekti i shëmbjes, por prej muajit shtator ka realizuar mbi 15 projekte artistike.